prej faktorve të cilët ndikojnë në largimin prej fesë Allah subhanahu teala është mos njohja e librit të Allahut. A e njohëm në librin e Allahut Kur'anin? Sa e lexojmë në librin e Allahut? Kur e lexojmë në librin e Allahut? Kur e hapim? Apo jemi vetëm lexues të Kur'anit vetëm sezon? Vetëm sezon Ramazani ose diçka, disa të cilët njerëzit e thuin natë e madhe ose natë e vogël ose ku ta diun. Vetëm këto net ose vetëm këto ditë caktuar lexohet libri i Allahut, ndërsa jashtë kësaj kur asnjëherë. Tën vitin mbledh pluhën nëpër rraftat tona edhe kur nuk e hapim. Pra kjo tregon edhe kjo ndikon automatikisht në dobësimin e imanit ton. Edhe s'ka mundësi që ti, dhe me thënë, ta forcosh imanin ton me diçka tjetër më shumë se me librin Allahut. Ka edhe mjetë e tjera me cilën njëriu mund ta forcoj imanin. Edhe prezenca ju në këtë ligjerat, ka mundësi që njëriu ta forcoj imanin. Që ta ndëgjoj fjallën e Allahut edhe fjallën e pejgamberit. Edhe ti forcohet imani. Mirë po, s'ka diçka e cila ka mundësi më së shumti t'ja forcoj imanin njëriu se sa kush, se sa libri Allahut, subhanahu wa taala. Prandaj edhe për këtë inshallah do të flasim edhe pak më vonë.